Ka përfunduar Kupa Shqipërisë në atletike në stadiumin Dino Gryqi të Shkodrës dhe ekipi kurçar, ashtu si edhe në ekipet e moshave bëra një përfaqësim të njëjtos. Me ky trajner i ekipit të Skënderbeut të Kotës Gjergjini Çili, profesor, frymëzimin dhe urimin për përfaqësimin model. Faleminderit dhe juve dhe për organizimin. Dua të theksoj se ishte një aktivitet i rëndësishëm i Federatës së Atletikës, aktiviteti i dytë i rëndësishëm i vitit. Dhe klubi ynë bëri një përfaqësim të njëjtos, duke u shpallur fituesi i vendit të dytë si për femrat dhe për meshkujt. Ne kishim disa mungesa të rëndësishme në formacionin sot që garuan, megjithatë shpresoj që këto gjëra mos ta ndodhin në edicionin në kamatin kombëtar, dhe të përbëjmë përfaqësim sa më dinjitos. Megjithatë, përfaqësimi tonë është shumë i mirë, jam shumë i kënaqur nga paraqitja e sportistëve dhe trajnerëve. Dua të falenderoj në radhë të parë klubin shumë sportit të Skënderbeu për mbështetjen. Bashkin Korç dhe trajnerët që punojnë me këtë grup moshë, duke filluar nga Vladimir Gjiuj, Thodoraq Pelistere, Gjergji Burda, Olgerta Gjulapi, të cilët me punën, pasion dhe përkushtimin e tyre, kanë bërë që ekipi Skënderbeu të vazhdojë të mbajë peshën kryesore në gjithë aktivitetet e Federatës Shqiptare të Atletikës. Profesor, në fakt me moshat U16 dhe me U18 që janë më mirë, u shpallën kampion. Duket se ka një garanci për të ardhur brezëri ekipet e moshave të Skënderbeut. Ashtu shpresojmë dhe për këtë kemi punuar, domethënë ta mbajmë gjallë traditën e atletikës korçare. Dhe dua ta theksoj që pavarësisht dhe ditës së sotme, kishim disa mungesa të rëndësishme në atletët që ne sot u përfaqësuam dhe mungesat e tyre bën që të na penalizojnë në klasifikim. Megjithatë, kjo nuk është më primare, e rëndësishme është të zhvillojmë një aktivitet serioz, cilësor dhe le të fitojë ekipi më i mirë. Suksesi ekipeve fituese e shpresojmë në vazhdimsi për shtatë më të mira. Për dorat e ardhshme, objektivi i Skënderbeut. Objektivi i Skënderbeut dihet gjithmonë që është të jetë në majtë atletikës, në çdo grup moshë, në çdo kompeticion. Dhe këtë do ta shikoni edhe në aktivitetet e tjera që gjojnë në vazhdim. Sukses, profesor. Faleminderit dhe ju për intervistën.